Oh, përshëndetje Kristel. Përshëndetje. Amal, ç'kemi? Ne kemi sjellë një dhuratë për ty, Amal. Jepja Princ Lulen. Kaq të rënda. Që lule të shpifura. Po ka erë shumë të mirë, thuj ka erë shumë të mirë. Thuj ka erë shumë të mirë. Ta marr një çikë erë. Kristel, Kristel, kam dhe diçka për ty. Kam këtë shigjetën që ka një vit e gjysë që zbulova që më ke gjujt ti. Unë e di shumë mirë çfarë ke mësuar ti aty. E ke mësuar më keq se veten, kështu që unë jam përgatitur më mirë se. Sht, unë kam rritur një Don Juan dhe e kam eduku si të trajtoj një femër. Sht. Leksioni pa, shiko, shiko se ti ke pas dyshime për mu, se ndoshta s'kam ditë mu sjell si një Don Juan. Princi, hajde këtu. Hapja karrikën Amalit, si të kam mësu Aldi? Wow. Dhe thuaj, Amal, je shumë e bukur. Amal, je shumë e bukur. E di, diva jam. Bravo, a shikon që do më thënë që je një gentleman i vërtet. Amal, i ke sytë shumë të bukur. Amal, i ke sytë shumë të bukur. E di, diva jam. Bravo, princi, bravo, bravo, me të vërtet je një princ i vërtet. Nëse Zoti do kishte krijuar diçka më të bukur dhe madhështore se sa gruaja, do ta kishte marrë për vete. Aman që thot ky? Aman, o Amal, bën si filozof. Princi, thuj, më ke pëlqyer shumë të audicionet. Me keme pëlqy shumë të ati audicionat. I ka pëlqyer tash, djalë. E di, diva jam. A do vish në kinema me mu? Nëse jam e ri, do vi. Nëse dhe e dhur lule unë për ty, po ty të lule të lodha që të pickoj. Kush po ti mëson këto thuj? Kush po ti mëson këto thuj? Kush ti mësoj këto Qa po thuj? i mëson ti, qa po i mëson mo? Ore që ti i thanë ti moj, ti e ke fajin ti. Unë kam sjell Ti ty e djalë. ke, po ti mo! Pse e kam unë mor? Unë jam të të sjell djali me edukat. Pse e kam unë? Bol, Qepe gojën, bol, qepe gojën. mos, Qepe gojën. ti qepe gojën. Ti qepe. Ti qepe. Unë solla princin këtu si mret edhe ti i thu fjalë ashtu. Don Fakiri Lezhës. Bol, ti nuk e mëson atë princin që ta bësh. Po qa bani më princi le me kë? Don, thuj Don. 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 Fakiri. Don, po mos e po. Jo nuk e du. Nuk ka lidhje ai du. Jo, thuj Don Fakiri Le. E mos e mëso për smart tash, jo Kristo. Unë e kam sjell djalë shi sa e. Pushoni të gjithë. Ua. Qa ua, pushoni pra, ka drejt. U bëre ti të na thush me pusha. U punë e ti. Unë do makarona. Makarona. Okej. Qa do Po ti ti për? që do? Unë du grosh. Grosh? Nuk kam grosh, qa bo? Pse, ke ana herë tjetër këtu se e di se s'ka Si jemi grosh. Lezh këtu, thuj, si jemi Lezh. Se mi në shtën këtu që jemi, shpine, këtu jemi. Shpine këtu? Po ku di ti se s'ka grosh tu? Po, Keni s'pun kuzhiniere këtu? po nuk është kuzhine këtu, ka vetëm kamarier. Po kamarier, po kuzhinierët e kuzhina, pse kur e kuzhiniere këtu? O, më tha, qa kokën? Qa do ti princ? Makarona. Do makarona si Amali. Po. Që të përpusësh ti, Don Fakiri? Se pritsha, nuk e pritsha, sidomos nga ti Amal. Te di se të kam zgjedh ty sepse më pëlqejve shumë të audicionet, po me sa duket shoqëria keqe që në rrugë të këqija. Shiko princ. Se si tregohet një djalosh gentleman. I hiqet ajri që ka me një lëvizje kështu. Mbahet gota këtu. Pastrohet. Kokën në tavolinë. E lëvizim dhe e mbushim. Edhe shikohet në sy. O, zoti madh. Princi, do t'ja mbushësh edhe ti gotën Amalit? Po. Hajde. Ua? Mushje gotën. Mushot. Po pak. Po pak. Më fal, Amal, më fal. Amal. Mos ka gjë, jo falje është. Që ke përgatitur për sot? Gjithmonë i përgatitur jam, po thjesht Tani ju do dy jeni best. Qa jena unë ne të dy? Qa jena? Best. Jena besti. Pa meriton kjo me që besti me mu? Kur? Pse kur? Mos u bëni, ti rri me një tjetër drimi. Ua, kaq kollaj është më Jamal, me ne me një tjetër. Kaq kollaj është. Princi, pyte, cili është hobi yt? Cili është hobi yt? Hobi im është po të rrotulloj çunat. Po ti mër gjagj, as me rrotullu letrën si fshin qyrët nuk mune. E, a ka mundësi të lutem të merresh me djalin që ke në krah? Ua, djalë që ke në krah ta dish ti, më i vajzë ka emrin Princ. Edhe ndryshe nga punëtorët e pallatit mbretëror, ky është një princ si ti. Unë jam princesha. Bravo. S'kam ankesa. Unë jam mbretëresha. S'kam ankesa, dhe unë jam mbreti, po pse të sillesh kështu me ky? Ku i paske mësuar këto Dy mbreta, një mbreti që jemi një... Ku i ke Një mësuar? vajzë që jotja. The Ice Chico, ato kur nuk rrejnë. Ku i kam mësu? Kam dhe unë histori dashurore më Kristo, po askur s'flet për këto. Thjesht kujtojnë se është ajali si bën me qesh, por jo, kam dhe unë pikat e mia dobëta. Tani! A do të hash makaronin time? Ja, kam të mirat. Jepi një shans, shko haje tek makaronat. Shkoj makaronin. Jo. Ha makaronat e Amal. Ha, mbane gjallë. Shko ha tek makarona princit. Shko. Shko Jo, ha oh, makarona princit. Jepi makarona. Oj, ku më ke dhënë një herë ti mu makarona, re? A shërbej se në fund ti mirë që thot? Ti pas ke mësuar princit t'japi makarona. Kur e mësove ti mos më ke dhënë një herë makarona? nga vetja për ty. Aty, ditë, natë, Kam koleg, heq. shok, kur s'më ke dhënë makarona? Kur s'më ke dhënë makarona? Mirë se kam heq sallatë, po kam heq edhe mishin. E kupton? Shkosha blesha qofte 5 për ty, 5 për vete. Blesha simite rrethore, 2 për vete, 2 për ty. Pas ka mësuar ky. Pas ka hapur enciklopedi, pas ka mësuar si cillet një gentleman. Surrati këtij. Nuk ka nevojë të hapësh enciklopedi dish si sillesh me një vajzë, Krista. Duhet me të hap enciklopedi ty si sillesh me një djalë, sidomos ato 2 metra nga Lezha me origjinë nga Mirdita që kanë rënë ditët në jo. Çunat e Lezhës janë jo e madhe. Le të flasim pak për komunën e Cërrikut, sa akoma s'është bë bashki, Kristo. Dhe vetëm mundësi që kishim që ne me dhënë një kontribut jashtëzakonshëm te ky brez i ri me Kristo. Unë erdha me pozitivitet, erdha me dashuri dhe ti bën shkaktarja kryesore për me prish këtë brez. Nuk ekziston, pse s'besojnë njerëzit te dashuria, ti je arsyeja një ndër ato. Dhe pse unë jam single sot, ndoshta janë arsyet se pse vajzat e sotme mendojnë kështu si ti. I sillesh mirë, i mush gotën me ujë, edhe pse në incidente. Ti më ven me me eduku vajzën, mi thënë okay, ky po mundohet, po bën diçka të bukur. Jo, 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 Ama, vetëm Noaldi, e sjelljet e tuaja, vetëm ti e thuj best gjete- friend, vetëm thuj don fakir, vetëm thuj ofendime, por kena shpirt dhe ne Ti e kena gjete zemër të dhe ne kena edukosh dhe të brez. kena dhe modestinë, dim dhe ne të sillemi me një vajzë, dim dhe ne të bëjmë dika për vete, dim dhe ne të përfshijmë na emocionalisht, dim dhe ne që ta vëmë gjithë fokusin ton te një person dhe Wow! dim dhe ne të dashurojmë, nuk jemi dru, nuk jemi pa emocion, nuk jena pa Idiot! Boll! Mblodhe kokën! Qaj bori deri në ujë. Fal, pra më fal, më fal. Tani. Okej, më fal, të freskova pak, se s'është aq dram. E pardoni. S'më po inat. Është e pamundur, nuk më inat. Po të të vësh të koncertet e mia gjithmonë? Po, ta që. Loyalty over love, Kristo. Thjesht po luan o Aldi. Loyalty over love. Jena familje.